Kanali i hapur që përshkon zonat e Ishkënetës, Porto Romanos dhe Shkozetit është një problem i kajershëm i qytetit bregdetar. Nga vëzhgimi i bërë me kamerën tonë, ra në sy bllokimi këtij kanali përgjatë lagjes 14 Shkozet me vegetacion e mbetje të ndryshme. Mbetje plastike, inerte të shumëdhojshme pengojnë lëvizjen e urave në këtë kanal. Kanali i hapur bën që shumë banor të jetojnë me aromën kundërmuese dhe të ndihen të rrezikuar nga përmbytjet gjatë stinës së dimrit. Kjo nuk është hera e parë që televizioni Adrianet sjell në vëmendje të autoriteteve vendore një problem të madh shqetësues, siç është kanali kthyer në një vend pushimi për mbetje dhe tërësisht jashtë funksionit.